Shikues të nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se vini në Kallëzo për nime. Një incident në afërsi të njerëz nga shkollat e Gjilanit është pasuar me rrahje e plagosjen e mes të dy familjeve në këtë rajon. Sonte do zbulojmë historinë e cila tregon se zyrtarët e shtetit, të cilët punojnë në arsim, injoruan rastin në afërsi të shkollës, i cili tutje u shëndrua në një konflikt të armatosur. Ngjarja do të tregohet duke mbuluar të dhënat e familjeve, kjo për shkak që të mbulohet identiteti i fëmijëve të përfshirë në të. Dosja që e kemi përpara tregon se dy burra janë duke u hetuar për një përleshje ku u përdoren armët e ku të plagosur mbeten dy persona. Ne sonte do synojmë të gjyrmojmë nëse për konfliktin e mundshëm ku janë përdorur armët ishin të njoftuar autoritetet. Piknisja jonë në hulumtim janë shkaktarët e incidentit. Në vitin 2021 në një shkollë në njërën prej fshatrave të Gjilanit, kishte ndodhur një incident. Një djalë kishte ngacmuar një vajzë. I ati i vajzës ishte paraqitur në shkollë për të kërkuar llogari për ngjarjen dhe për të raportuar rastin. Raportimi kishte ndodhur në shkollë, por situata nuk u zgjidh. Diskutimet me autoritetet e shkollës nuk e kishin zgjidhur problemin. Në afërsi të shkollës, baba i vajzës takon nxënësin. Aty hesapet nisin të qërohen në kontakte direkt me të. Familja e Teriut pretendon se fëmija e tyre u godit në afërsi të shkollës. 2023-ën, me 13 mars, u hinë shkollë e ka nxerë, pej shkollës, edhe ka qitë në rrugë e ka rrejë. A ka pas dëshmitar? Po, ka pas. Mësimdhënës, po, nxënësa po, që e kanë po, po, ka dëshmitar sa dush. Po, por shka gjeja se ja pas ka fol, shuq, se shuq që të lasë se ka pas një vajzë tina. Gjeja se ja ka fol një fjallë në dytë dishka. Po, po, dëshmi nuk ka. As pi kujdestarit, as nuk ka pi arsimtarëve, po as nuk ka pi nxënësa. Kur fërë dëshmije? E muë, rrasht e shkolla me 14 mars, fola me kujdestarin, fola me kejtë, sa vallohi, sa unë tha nërë mësime që më konë, unë një tha sekon, kujdestarin. Po, edhe i kompjut arsim të artë, edhe ata qashtu, ko është tha se këna një që ka folë një fjallë, në dyta ka folë dëshka. Pretendimet se një vajzë ngacmua e pretendimet për dhunë fizike ndaj një nxënësi kishin arritur në veshin e autoritetit, por të dhëna tregojnë që të njëjtit nuk morën veprime të cilat i kërkon ligji në këto situata. Baba i kësaj vajzës po pretendon se ka orë në shkollë dhe ju ka tregu përgjegjësve të shkollës se djali po janë ngacmën qikën. Edhe pa i po pretendon se ka orë dikun janë një mujë para se me ndodhë plagosja. Po ai kujdestari ka ti dorë, nuk e di çka ka ndodhur, vëllet në kokon ato. Bashkë mos më ndodhë këtë punë, ai ke në rregull ata. Policia na ka thonë që s'ka pas rast raportuar për i kërkuina deri sa so ka ndodhur plagosja. Na nuk i kemi rastin, nuk i kemi ditë rastin, nuk ka ndodhur shkollë. Mhm. Ai ka ndodhur shkollë, ai ka shkollë na ti, kush e ka ditë, ka ditë që ai pingë vet. Një fëmi pretendohet se u ngacmua, ndërsa një prind pretendon se fëmija i tij u rra afër shkollës. Kujdestari i klasës kishte dëgjuar për ngjarjen, por ai vendosi që të mos e raportoj atë në polici. Arsytimi i tij është mjaft interesant. Ngjarja ndodhi jashtë rrethojes së shkollës. Shkolla nuk i ka rre, jashtë objektit shkollor. Jashtë nuk e kemi pa, po jashtë mesimi dalin mi përshëndet. Se kemi pa jashtë objekt, jo më në shkollës. Asa bori shkollës jo. A ka posë dhe pretendime se e ka ngucë vajzë? Po, na me ndëgju, se kemi ndëgju, po për një qane. Për një qane, për kur gjë tjetër, po. A të kara me ndëgju edhe ty që shna tha neve se kret problemi ka njës prej fëmijëve deri te plagosja që ka shku? A u diskutu kjo punë? Me kon. Mes këtyne familjeve që për shkak qësoj rahjes që ka ndodhë në shkollë ka fillu i gjithë problemi? Po, që kjo ka fillu, e kom thirë prisë edhe gjukata më bo një pytje, tha e ke njëftu prindin. Po, e kom thirë, me njëherë, unë të cim ka njëftu, më ka shak, e kom thirë. Thash, djali që të bo bën probleme, e ka ngu që të vajzën, e ka shak, fali pak.
Një ngjarje ku një fëmijë pretendohet se u sulmua fizikisht nga një prind mbeti e palajmëruar në polici. Ngjarja kishte ndodhur në sy të gjithëve, por llogari para ligjit nuk u kërkua. Situata u tentua të zgjidhet me metodat tradicionale të kanunit. Salo. Zoti Fadil, përshëndetje. Përshëndetje. Jam Behar Mustafa prej kallzo.com. Rasti kur ka ndodhur, rasti i fundit kur ka ndodhur kjo, për shembull, kjo gjë paska shkuet, paska në të tijin e kërën që paska rejtët në një vogël, unë e kom shku para se më ndodhë plagosja. Ma fin nga të rejtës, unë e kom shku fakti kështë kom shku vetë për me bajtuar, për me shukat atë për vedon në qëtë të rast në ati ideologi për vogël që paska rejtë ideologi, edhe më së shku ma datë, ka pranu për qështë. Se ngjarjet e ndodhura në shkollë nuk janë të raportuara në polici, e thot edhe zëdhënësi i policisë së Gjilanit. Sipas Ismet Hashanit, në këtë rast janë të evidentuara 3 raste, por asnjë nga ato nuk është për ngjarjet e ndodhura në shkollë. Realisht në rastin e parë të raportuar me kemi pas me datën 04/04/2023. Dikon pas dreke, rreth orës 15, ku policia Kosovës është njoftu se ka ndodhë një rast gjuajtje me armë zjarri në fshatin komuna Gjilan. Me thamar informatën, njësitë tonë policore relevante, me njëherë kanë dalë në vendin e ngjarjes dhe nga hetimet e para është mësu se aty kanë qenë të plagosur 2 persona, ku njërin nga ta pak marrën ndërzdurguar me urgjend në qendrën klinike universitare në Prishtinë, gjërsa personi tjetër pas marrës të trajtimit mjekësor të në qendrën spitalore në Gjilan, në spitalin rajonal të Gjilanit, është liruar nga trajtimi mjekësor, është liruar në shtëpi. Në vendin e ngjarjes, bashkë me policinë e Kosovës, ka prezentu edhe prokurori i shtetit, ku është lokalizuar një person i dyshimt, i cili është arrestuar nga policia e Kosovës, ndërsa prokurori i shtetit ka urdhëruar që ndaj tij të caktohet masa e ndalimit për 48 orë. Në vendin e ngjarjes, po ashtu është gjetur një pistoletë, ngjetur 3 gëzhoja, si dhe është gjetur një thikë. Policia Kosovës i ka grumbullu të gjitha faktet relevante dhe me kallëzim penal rastin e ka dorëzuar në prokurorinë e shtetit. Një muaj pasi që nuk ishte arritur pajtimi me kanon dhe në kohën kur policia nuk dinte asgjë, antarët e dy familje po udhëtonin me makinat e tyre në rrugën e fshatit. Në momentin kur ata takohen në mes veti, fillimisht aksidentohen me makina e me pas dalin nga veturat dhe pas një fjalosje në mes të tyre, baba i vajzës ndjerë revolën dhe plagos dy vëllezërit e djalit. Edhe u bënë në 3 vëllezërit, ja thanë, hajde pyjmë me kjerët e shkujmë i folmi me qatë saldusin. Si dhe në shtetë nëjë saldusin që të pikapë, okej. Okay. Edhe jenë që u jenisë, unë o qatë që s'kum livritë. Pe ati konoke. Edhe me thonë 10 minuta shumë, kur po më thirë që o babush tha, merë dhe tha në i kerë, tha, edhe hajde ma shpejt, merë në tha se në plagoj me tha shyshbe, tha vallohi tha po. Edhe ju më që kom kallë qatë pikabin e prishtë, edhe ju më njësë, diri dole atë që është bja borë që atë, më thirë një djallë, po më thotë tha, po, qaj që babosh tha në emergjensi jena. I kishim pas në zirë, qaj shka u konë letë i plagun që edhe që i në zirë kjerën edhe kanë marë, i kanë dhonë, kanë quja kanë dhonë dhime në parë, kanë marë të një kjetë. Vishë në almi pak, qëto? Po. Qka ka ndodhë aty saksisht? Që shëmë taku me esë? Unë sa jam i njoftë unë, se unë nuk mirë na me rrenë asë me asë, po veç ato qka e di. Po, se unë jam 30 antarë me gje me një për e qika shka kom. Po shatë lumin zëtë, jo veç gjem po dhe qika t'i kom shti, veç me këshyrë me zbulu rastin, qësh është. Po, po fjallë nuk unë kanë lujtë. Këta jenë dalë të qatë kuj një këthy jo për rrugë nena, jenë dalë atë dhe jenë këthyje në nonën e majtë për cërnitë me shkue, këto ka kom për para. Me gjithë një gru dhe një fmi, në kerë. Po, gjo ma të kjerë, i ka pasë në folia, një Mercedes.
Edhe këta, po, dasht t'i gjenë folia, dasht t'i gjenë gruën, dasht t'i gjenë thmi. Kur nuk e sulmat dikon, okej, okay, edhe jenë hi këta për mas ty, në kanë gjetë një hapsir, ku jenë hi në te i kalem. Po, atë, kur jenë hi në këta në te i kalem, a ju ka ro, që ku o kjeri shifet, ju ka ro me kerë edhe i ka qinë në kanal. Këta dhe jenë dalë pej kjerit, a ju dalë edhe aj pej kjerit me revolën dorë. Edhe ka shten 7 her atet. Ato i ka dhe dhonat edhe në polici që i ka dhonë vetë, në drejtin djemve. Dhe ti ka plagos 2 djem? Edhe mi plagos i 2 djem. Po, edhe ne se më shku në më rëndimen, ndimen e parë atë, që ka boni shteti, e morë në qënë 48 orë e majtën në borgë, që ashtu të plagost. Pa kur fa ndime, pa një t'i kur gjë. Po, pej aty i tja dajtën 48 orë arrest shtëpijak. 45 ditë, dëvërtet, ja dajtën arrest shtëpijak. Po, atë zotnijen që mi pas plagohet dyqen e ndacak, 45 ditë, i kish mojt 3-4 muje, jo 45 ditë. Edha ju liru njëjt me djalin? Me djalin të në plagost. A ka qenë para burgim aja në arrest shtëpijak si djalin? Jo, ka qenë para burgim, tani e lqej arrest shtëpijak. Mas 45 ditë? Po. Tash ku është? Tash është në shpe. Ilir? Ilir. Ja ka njek edhe fletë arrestin? Po. Për të sqaruar situatën, ne kemi kontaktuar edhe me babajnë e vajzës. Ai nuk ka pranuar të flasë para kamerës, por pretendimet e ti na i ka dhënë përmes telefonit. Qitu i kiki të sqarume, qitu 6 erëm kanë rohë me kera ditë rrugës. Kanë rohë mrohë pa 3 erëm, kanë dojnë në te i kalemë, më kanë dhënë uën, më kanë shu, ku më kanë për një udhë, më stani më kanë të pratu, e? Më kanë dhënë uën për pora, kanë dojnë njëra rogante, unë së me vesu që më kanë që atë e kuptu, e? Po, pe kuptoj situatën, për deri sa... Qafën në për shtipolëtën, qafën një mundit gruja, djallë më në të rrugë. Qatë mërë të prave kërë dhe në prashikune që fanë qatë. Pe kuptoj në qëfar situatë me ikë edhe me lanë grune djallën aty, apë të kuptoj? Qërë shumë... Në këtë di, ata e në konë gjikatë, ata asë 1% në gjikatë që folin drejtësia. Asë 1% që folin realitetin në gjikatë. Para burgim, sa ke majti? Para burgim, një muje gjysë, ku mdajnë para burgim, kështë të tajtë dikën 8 muje. Në dhe rrës të pja, 8 muje mi majtë njëri pa fajshëm është në aftë. Jo, i pa fajshëm e ke përdur armen. Ja, unë e ke përdur armen, unë e ke përdur armen direkt. A nuk këmë gjunë tokën e. Plumi është rikoshej e ka kohë për tjene. Po dy, ata po pretendojnë që dytë në kam i kam plumat. Njoni e ka nalë në kofsh, ka të kamës dhe tjetëri e ka ma poshtë. Unë po të kisha dasht, një sekundë të një orë më kisha dasht atë. Po që li mja më bom të pasoja më dalë për gjytë, po ka qenë e pa mundë. Arrestimet dhe ngritja e dy aktakuza nga prokuroria nuk i ndalin konfliktet. Policia e Gjilanit me datën 18 të vitit 2023 e ka të regjistruar një rast të rrahjes. A ka rast të tjera të këtyre familjen që janë raportu qoftë edhe mas qësoj plagosjes? E kemi pasë një rast tjetër që është raportuar si rrafje. Rasti ka ndodhë me të parin 10-2023-ën. Policia këtu ka dalë në vendin e gjarës, e ka procesu rastin, janë intervistuar personat që kanë qenë të involvumë dhe ky rast po ashtu është dërguar në prokurinë e shtetit me të gjitha elementet e gjetura në bazë të figurës së veprës penale. Ne si policia e Kosovës nuk flasëm me emra konkret për arsye se rasti do të marrë një epilog gjyqësor, por sidoqoftë dyshimet e ngritura dhe faktet e gjetura nga policia e Kosovës janë dërguar në prokurinë e shtetit dhe jam i bindur që ju do të gjoni informata shtesë atje. Në akt akuzë, prokurori pretendon se deri te plagosja ka ardhë prej një mësmarrveshje që e kanë pasë të mahershme këta. Ku bazuaj nëse nuk ka pasë rastet hapta maherët që pas kanë pasë një mësmarrveshje këta mbi veti?
Jo, keni pas një diskutu me prokurorin e shtetit dhe kjo shumë mirë sigur se informatat plotësuese apo informatat shtes do t'i merrni në prokurorin e shtetit, sepse policia e Kosovës nuk i komenton rastet si të tilla që janë. Qëllimi jonë është të grumbullojmë fakte dhe prova materiale në ndyshimin e bazuar për veprën e caktuar, gjërsa është prokuroria e shtetit e cila e cilëson rastin dhe më pastaj e dërgon rastin në gjykatë. I arrestumi tjetër është djali i familjes tjetër, aty që është të akuzu sot për kërcnim. A dihet sakt konkretisht që ka baje aty? E vërteta është se përshjet që ka pas rastin nga të dyja palët. Ne si policia Kosovës të gjitha paralajmërimet apo çfarë do dini që kemi për një rast që mund të eskaloj ma pastaj në dhunë, në lëndimin e dikujt, sigurisht se i marrëm me ku hapat e nevojshëm ligjor. Edhe me këtë rast jam shumë i bindur, çfarë do informata që të kemi, ju pak më përpara keni pyetur se kanë qenë të vendosura disa kamera aty. Ne po të se marrëm një informat, me një herë e verifikujmë rast, sepse ingjizimi ilegal apo ingjizimi i palishëm është po ashtu vepër penale, dhe në të gjitha rastet që ne kemi informata, sigurisht se i marrëm hapat e nevojshëm ligjore. Këtu kishë pas edhe njerës që me kanun kishin tentu me i pajtu këto familje. Qëtë njëtit edhe këtë nga thanë që kanë dhonë deklarate e prokurori për shkak të besës që duhet me marrë. A është njëftu me policia rrëth që tyne njerëzve që kanë ndërhy, kanë tentu me i pajtu këto familje? A e ka thonë dikush në deklaratën e tyre? Gjdo afrim është i mirë së ardhëm, por si do qoftë ju e dini se Republika e Kosovës i ka ligjet dhe i ka kodet e veta penale dhe i ka ligjet jashtëzakonisht të mira, andaj çdo veprim tjetër jashtë konturave ligjore sigurisht se është i dëmshëm apo do të sjell pasoja. Për këtë arsye policia e Kosovës i thret të gjithë personat, çfarë do ngatrese qofshin ata të ngatruar apo çfarë do probleme që të kenë, rruga më e mirë për zgjidhjen e rasteve është rruga ligjore. Andaj ne jemi të jetuar në shekullin e ligjit, në shekullin e randit. Për këtë arsye, çdo veprim që mirret jashtë instancave ligjore, jashtë asuazave ligjore, sigurisht se do të jetë i dëmshëm dhe i shkakton dëm mas pari aty në personat që janë të involvuar, ma pas edhe sistemi tonë, sepse nuk ka nevoj që të ndërhyhet me asni form tjetër përveç anës ligjore. Prokuroria në këtë rast ka propozuar shqiptimin e masës edukative mbi kqyrja shtuar nga ana e prindit për shkak të veprës penale sulmi. Referuar kërkesës suaj, ju njoftojmë se Prokuroria Themelore në Gjilan, Departamenti për të mitur, me 1 nëntor 2023, ndaj një të miturin në Gjykatën Themelore në Gjilan, ka propozuar shqiptimin e masës edukative mbi kqyrja shtuar nga ana e prindit për shkak të veprës penale, sulmi, nga neni 184 të Kodit Penal të Republikës së Kosovës. Shikues të nderuar, ngjarjet e ndodhura në shkollë nuk janë të vetmet që nuk u raportuan në polici e prokurori. Ekipi ynë ka zbuluar se njëri nga nxënësit ka ndërprerë shkollimin gjatë kohës kur po ndodhin këto konflikte. Është të mungu, domthonë besa pjesërisht ka orë muajin tetor, në dorë kish domogjesë ku i nxjerrën në fund e ka fjalën. Ka ndodhur një rast, një problem familjar me familjen. Asgjë do më në ka orë, për i nga të rejës edhe ka orë deri të plagosi dhe sot orë dhe i shkollë, për këtë arsye. Ta është djali së shtuar në shkollë, aja, është i obligu me orë në shkollë? Është i obligu me orë. Qka keni tentu, të regona pak, qysh keni tentu me që u me shkolla on, offer? Jo, kemi mendu na, aty me një klasën me advajzen, ka orë djali shkollë, unë nga së mund prapë, unë nga së mund, edhe kërkova, edhe te prindi, mere thash vajzen, qajerën, fshatë nuk pranoj, imi shku edhe të mërë thash një anë se të dytë më një klasë nuk mujnë me bu. Edhe ajë nuk pranoj. Babaj djalit pretendon se nga frika hakmarjes, djalin e ti e ka ndalur nga shkolla. Ndërprerja shkollimit e ti ka ndodhur kur ai ka qenë duke e vijuar klasën e 8. Po që ka i thojnë kësoj pune? Me qëfar kanuni jenë ato të funksionu na që një djallë në klasë në atë mësë në guzume shku në shkollë? Nuk guzume shku në shkollë. E kom quë një dëtëri ditë. Ka ndo në zonë së si ka ladhak. E ka në shohë, kam bo probleme. Edhe e kom në alë krejtë. Atë kanë thirë prej shkollë me të vytë? Kanë thirë që sëtë fulla. Qëka ju ke thonë?
Po më thujnë me që dikon në shkollë, po nuk i kam kushtet unë me që me që nge lana, po me që dikon tjetër, nuk i kam kushtet. Po edhe e kom nëllë këtë shpia. Po edhe në batë që zvanë mi andër prej sholim? E di batësit, po pa kra nuk fletërohet. Nuk kam siguri, kërkun. Siguri s'ke. Në situatën kur fëmijët nuk shkojnë në shkollë për shkak të sigurisë, duhet të njoftohet policia. Sërish shikues të nderuar, ekipi ynë zbulon se policia nuk e ka asnjë informacion për këtë çështje. Një antar i familjes po pretendon se fëmijën në klasën e 9 kanë dalë prej shkolle nga frika e hakmarrjes. A mundet që policia me ndërhynë këtë rast, me ofru farë siguri ose me pyet pse nuk po shkon në shkollë. Na e na kanë në shkollë, ata na kanë thonë që fëmija nuk këtu e viju mësimi. Baba pretendon se pej frikës të hakmarrjes, për shkak se personi i cili ja ka plagos dy djemë tjerë tash është i lirë. Në asnjë rrethon, askush nuk guxon ta marrë drejtsinë në dorë. As në rastin konkret, të privohet një fëmijë nga shkuara në shkollë, le që nuk është njerëzore, por në asnjë rrethon ligji nuk e lejon. Për këtë arsye, ne po të kemi informata më të thukta, më të sakta, ta kemi një kërkesë për rastin konkret. Tini shumë të bindun që policia e Kosovës me kapacitetet e saj sigurisht se do të ndërmerr të gjitha masat ligjore në mënyrë që ai fëmijë mos jetë jashtë ambientit shkollor. Çka duhet me bë tash më nis prej problemit që një fëmijë më u kthy shkollës pra. E vërteta është se unë me keqardhje po e mësoj këtë lajm, edhe pa u anku kërkush, ne do të ndërmarrim masat tona ligjore gjithsesi. Kemi njësitet e specializume të cilat punojnë dhe veprojnë për afrimin e komunitetit, apo policia në komunitetit, themi ne, edhe ata do të interesohen qysh sot, do të ndërmarin të gjitha masat, që ai fëmijë mos na jesin jashtë bankave shkollore, për arsye të ndryshme, për arsye që duhet të zgjidhen në suaza ligjore. Andaj, unë jam shumë i bindun që masat që kanë mu marë, kanë me rezultu pozitivit dhe ai fëmijë ka mjë këtu i bankave shkollore. Pasi e kemi përfunduar intervistën e polici me premtimin e tyre se do marrin veprime, policia Gjilanit ka kthyer një përgjigje për emisionin ton, duke treguar se kanë marrur veprime që nxënësit të kthehet në shkollë, por nuk kanë treguar se a do ndërmerren masat të tjera. Njësitin e policisë në komunitet të stacionit policor në Gjilan, nga DKA Gjilan dhe detoria shkollës është konfirmuar se nxënësi në fjalë aktualisht është duke vazhduar me procesin e rregullt mësimor. Se nxënësi ka filluar mësimin pas interesimit të emisionit ton, e ka konfirmuar edhe drejtori i shkollës, ku ka qenë më herët nxënësi. Pasi i njëjti, shkollimin e ka filluar në një shkollë tjetër. Në rregull, kry e pun, këtu kry. Ep, veç për qita po du me të pytë qysh është puna, ka fillu me orë në sim ajtash? Po, në rregull, krejt. Duhet intervenimi i gazetarëve për t'i njoftuar autoritetet dhe për t'u kthyer fëmia në shkollë. Kjo shikues të nderuar dëshmon se institucionet nuk kanë komunikim normal, ku në fjalë është siguria e nxënësve. Të dhënat e tjera nxjerrim në komunitet, atje çështja është synuar të zgjidhet duke angazhuar pleqnar apo njerëz të kanunit të cilët kanë negociuar për besë. Zotë Aliu, ju keni qenë pjesë e disa bisedime për pajtimin mes dy familje në fshat të Gjilanit, apo na tregon kur keni fillu ju, mas rastit që i ka ndodhë, apo ma herët kur e kam pas rastin ata? Jo, na kemi fillu mas i ka ndodhë rastit. Në rasti ka ndodhë në familjen e... dhe mes familjes... Na kemi qenë një këshilli pajtimit, ku në më herët këmë pas një shok, Shaban Beqiri, aji u konë një vërbicës Zhegovësit, mi po është indjerë tashtë. Mollan Veri ka qenë një Gjilanit, po aji u tërhepi këtë në punës, arsënjë se e ka po që një pujemi njerës stabil, jëtë fjallës, jëtë besës, të u kanë qenë u tërhepi këtë një këmë metër në avë. Ku metën të thëmë drejten edhe vetë. Mirë po, na kemë shokë. Këtu kemë morë pjesë une, Isa Gushi, Shaban Mosliju, edhe disa shokë qërë,
Para neve ka qenë nga me daku ish kryetari veteranëve të luftës. Dikush jetë nuk e dije, besoj se ju e dini. Ne kemi morë pjesë aty, po s'kena mujtë me realizua pajtimin mes dy familjeve. A dihet ku ka fillu problemi mes tyne? Po, ata me siguria të familjet e din, po shtejemja nuk është me thonën për rastin aty në shkash, ata e din ma mirë. Unë nuk jam kompetent për me i tregu rastin aty në që ka ndodhë. Na kur ke morë pjesë aty, unë e kum desht me largue ato që ka ndodhë rasti. Na imi ullë vetëm me i afru dy familjet, mës me pas këshia më zveti, mës me pas hakmarje, kështu. To kanë qenë ma... Ju një thirë dhe prej prokurorit? Po. Për çka ju ka thirë aji? Prokurorin e ka thirë ato, aji... Prokurorin ka thonë në këto jenë reglët cilat gjykata. Prokurori merë vendimet, ju nuk keni drejtë... me ndërhymjet. Për punë të besës, ka thonë s'keni drejtë me ndërhymja? Për punë besës, po, për punë besës. Nuk është aji... Kush është aji njëri mja në anë dikurin drejtën e rrugës. Mirë, për na nuk kena mujtën, nuk kena mujtën me bo pajtimin e kështu që kena hi me besë, kena morë një mujë besë, apo njënë të një kanë hi disa njerë, s'ka pasë dhe do miqë të aty në tina... Kujtua të emni, edhe ata pe Shqipënije se në ardhë, apo njënë e... Edhe aty një ka dhoni mujtët besë, me besë edhe... Të një në fond, ndërprej besa, do të nuk kanë pajtu e familjet. Familjet me pranu besë. Arsënjët ata i dinë ma mirë, që ka kanë basë me zveti. Qësh ka metë problemi, sot? Problemi ka metën jë mirë. Ta shkosht fajë, së shte jemi me folë, do është gjykata, është jenë policia, ta morën vendime. Pasë asajna, pasë i kohët shku, do të zërëm pasaj, Prokuroria Gjilanit po pretendon se nuk i ka intervistuar personat që kërkuan të marrin besën, por thekson se ata vet janë paraqitur në prokurori. Ndërsa, sa i përket pyetjes shtesë të parashtuar nga ana juaj, ju njoftojmë se të njëjtit me vetë iniciativë janë paraqitur në prokurinë themelore në Gjilan, mirë po nuk janë intervistuar pasi që nuk kanë qenë dëshmitar në rast. Shikues të nderuar, sot problemi ka mbetur aty. Familjet nuk arritën të ashtrinë dorën e pajtimit. Procesi i plagosjes po vazhdon në gjykatë, ndërsa sipas kanunit, besa që është dhënë për disa muaj tash është ndërprer. Sa po shoh drejtësi nuk ka. Drejtësi nuk ka. Drejtësi nuk ka. Me kanon pas këtë provu me u marrë vesh, s'pas këtë mujtë. Jo, se doshti. Jo, se doshti. Nuk e doshti, edhe me kanon, edhe kështu nuk doshti. Qysh ka me të problemi sot? E, po, tash problemi është qashtu. Nuk jenë ka në logarisin me thonë që, vada bre, ju kemë bërqë. A të kalu besë në herë? Besën kursja kom nëllë. Jënë burrat, deri mi ka qurë njësë që to, tha të fola, tha të ka bërë. Mu tha nërë besë nuk të rri, tha pushka të tëptu, po dhe levroj, tha kur dushë. Është edhe një deklarim tjetër që po thëtë njëherë kanë lybes, pe i neve të ashtë sionë të lybes, ma? Po më shanë me lybes, e besë asë të ashtë kja kur të heqë, kjo është me lisë të këtë bëjë këtë besë. Mhm, mhm. O, ke lisë të po o këtë besë, unë jetën do të në vazhdu, po vdo jam. Qikus të ndëruar në emisionin e sëntëm, kemi dëshmuar se dhuna ndaj një nëzënë si u heshtë dhe nuk u raportua me konë policië.
Kemi dëshmuar po ashtu se konflikti eskaloi në konflikt armatosur për faktin se askush nuk kërkoi llogari për sulmet e ngjarjet në shkollë. Kemi zbuluar po ashtu se njerëz të kanunit u përfshin në veprimtari të cilën nuk e kanë në mandat. Kemi zbuluar po ashtu që një fëmijë nuk shkonte në shkollë për shkaqe sigurie dhe për këtë nuk ishte njoftuar policia. Problemet e familjes do zgjidhen në gjykatë. Mirë po shumë me rëndësi të kuptohet që në situatat e tilla duhet të njoftohen autoritetet dhe të kërkohet ndihma e tyre. Ne kaq kishim për dosjen e dhunës në shkollat e Gjilanit. Tani po ju ftoj ta ndiqni një reportazh të përgatitur nga kolegu Shqipron Gjema, e i cili flet për sistemin e kontrollit të peshkimit në liçenet e Kosovës.